Big Brother ka mbaruar dhe kryefjala për momentin është Gjesti dhe Egli. Sigurisht, pas daljes nga Big Brother, publiku po kërkon dhe po pyet se ku ndodhen ata, çfarë po bëjnë dhe pyetje të ndryshme. Për të folur për këtë kam të ftuar në një lidhje Skype me gazetarin e njohur Tiron Alili. Tiron, shumë faleminderit për kohën. Të lutem, është kënaqësia imja. Tiron, do të bëj një pyetje, po themi, i ke parë këto lëvizjet e fundit që ka qarkulluar në rrjet një foto ku thuhej që Egli dhe Gjesti kanë qenë bashkë në një makinë? Fotografi në fakt e kam parë, ka qarkulluar edhe ka zëra që ato të dy kanë qenë së bashku në një makinë, por nuk e besoj se kanë qenë së bashku në një makinë kur i kanë bërë ato dy fotografi që në fakt u bën publike në rrjetet sociale. Një ditë para nxori Gjesti dy fotografi në storyn e tij, reagimi tij i dytë pas daljes nga shtëpia Big Brother, se reagimin e parë e pati me fotografinë e Sara Hoxhës, në shenjë ndoshta edhe falenderimi që ja besuan rrugëtimin e tij në Big Brother dhe që ja hapën dyert e Top Channel, dhe fotografia e dytë ishte nga Lamborghini, nëse nuk gabohem, dhe më pas edhe Egli nxori po të ngjashme në fotografi. Si që duket, ne besojmë në gjuhën e trupit dhe në mimika, si që duket që të dy janë shumë të lumtur dhe po gëzojnë në suksesin e tyre, akoma se kanë marrë veten, dhe imagjino për Gjestin, i cili ka qenë pothuajse 7 muaj në izolim, pas gjysmë viti del në dritë, del në ajër, shikon pemë, shikon kafe, shikon shtëpia dhe normalisht është pak e vështirë për t'u ambientuar. Por fotografia që ka qarkulluar nuk është ndonjë gjë e madhe, normalisht që do të ketë fotografi që ato të dy do të jenë së bashku në një makinë, sepse edhe sonte pritet që të jenë që të dy së bashku në festën e madhe që një klub në Shqipëri ka organizuar me të ftuar Gjestin. A mendoni që Egli do jetë e pranishme në këtë, po themi, klub ku do performoj Gjesti? Po, do të jetë e pranishme, sepse sonte do të jenë të gjithë banorët e Big Brotherit, pjesë e këtij klubi, do me thënë nëse mban mend ka patur dhe vitin e kaluar dhe në Big Brother dyshin VIP, që banorët më njëherë pas përfundimit të Big Brotherit kanë festuar në ndonjë klub në Tiranë të gjithë banorët. Dhe vitin e kaluar kanë qenë të ftuar, tash mos bëjmë reklam të klubeve, emrat banorët, po edhe këtë vit. Mendoj që Egli nuk do të jetë e shoqëruar me Gjestin sot, sepse Gjesti do të jetë i shoqëruar besoj nga personeli Top Channel tashmë që e kanë në menaxhim dhe do të jetë në backstage derisa do të ngjitet në sken, në prapa sken. Por mendoj që Egli do të jetë e shoqëruar nga banorët e tjerë të shtëpisë së Big Brotherit, ku në një pozicion të diskotekës apo të klubit ku është i ftuar Gjesti, do të festojnë, do të argëtohen dhe do të shijojnë maksimumin e tyre. Tani a do të ketë një ngjitje në skenë siç bëri Luizi dhe Kiara në daljen e parë të Luizit pas përfundimit të Big Brotherit në një mbrëmje për rinin shqiptare, besoj që do të ishte shumë e bukur në qoftë se Egli do të ngjiteshte në skenë, por deri më tani nuk më duket kjo kimia që mund të ketë një ngjitje të atillë dhe mund të ketë një moment kaq të bukur për t'i dhënë publikut. Por që do të jetë Egli e pranishme sonte, me patjetër që po, sepse do të jenë edhe të gjithë banorët e tjerë. Tiron, në informacionet që ke, duke qenë se je marrë shumë, po themi, me lëvizjet, me dinamikat e Big Brotherit, por edhe pas mbylljes së Big Brotherit, a ka pasur një vizitë të Gjestit dhe Eglit në familjen e Gjestit në Pejë? Gjesti ka shkuar në Pavlan, ka shkuar i vetëm, edhe është më se normale që të shkojë i vetëm. Ai ka vizituar familjen e tij për një afat kohor shumë të shkurtër, domethënë thjesht ka shkuar në shtëpinë e tij për të vizituar pas 7 muajsh. Unë mendoj që nuk është e rrugës edhe nuk është akoma koha që Egli do të shkonte me Gjestin në Pavlan. Ka patur shumë reagime për këtë faktin përse Egli nuk shkoi, nuk e do familja, janë kundër Eglit. Unë nuk e mendoj kështu. Unë mendoj që Gjesti e kishte të nevojshme një herë të shkon të takon familjarët e tij dhe nga të gjithë fotografitë të cilat janë bërë virale në rrjetet sociale, Gjesti ka takuar familjen më të ngushtë që nënkupton prindërit, xhaxhallarët, dajallarët, hallat, çfarë ka familje në Pavlan të cilët kanë shkuar ta ta përqafojnë dhe ta presin në shtëpinë e tij dhe Gjesti dhe Egli akoma nuk kanë zyrtarizuar çdo gjë. Unë mendoj që atyre u duhet akoma kohë për ta njohur njëri-tjetrin, për t'i dhënë hapësirë njëri-tjetrit dhe më pas për të vendosur për momente kaq të mrekullueshme, por edhe momente që nuk ndryshohen shumë në jetë. Dhe mendoj që Gjesti ka bërë shumë bukur sepse për afat kohor shumë të shkurtër, duke e ditur dhe angazhimet që ka në Shqipëri, sepse Gjesti udhëtoi natën e së hënës dhe u kthye ditën e së martës, ku automatikisht të mërkurën kishte xhirimin në Portokalli dhe vazhdojnë angazhimet e tjera që sonte ka dhe koncertin apo mbrëmjen në Tiranë, domethënë nuk ka patur kohë që edhe të çmallet siç duhet me familjen e tij dhe mendoj që ka qenë një vizitë shumë e shkurtë e thjeshtë, thjesht për të hequr atë mallin dhe për të vizituar shtëpinë, po qoftë edhe për të marrë ndonjë diçka sepse ju e dini shumë bukur që deri në ditën kur Gjesti ka ikur në Pavlan nuk e kishte as telefonin me vete që të sheh se çfarë bëhet për të. Domethënë Gjesti akoma po përballet me realitetin që nuk e ka pas imagjinuar se çfarë po ndodhën jashtë. Ndërsa sa për Eglin, nuk më duket gjë e madhe që nuk ka qenë në vizitë te familja e Gjestit, sepse mendoj që është akoma shumë herët për t'i bërë këto gjëra. Tiron, rrjeti ka zier rreth një lajmi që thuhet që Egli ka hequr nga follow motrën e Gjestit. Sa i vërtet është ky lajm dhe a shikoni një ngërç në raportin e Eglit me familjen e Gjestit? Tani motra e Gjestit, Blerina, me sa e di unë, respekt të veçantë për të, sepse pa dashur u bë pjesë e këtyre thashethemeve të publikut, me sa e di unë ajo kohën e fundit ka hapur Instagramin, më shumë ka qenë aktive në TikTok, Instagram nuk ka patur, edhe Instagramin nuk e përdorën me fotografi personale diçka, por e përdorën thjesht me story dhe me reelsa në mbështetje të Gjestit. Tani, edhe në qoftë se e ka hequr Egli nga Instagrami, besoj që ka bërë një veprim shumë të shpejtë. Unë mendoj çdo motër për vllaun është pak xheloze dhe në këtë rast Blerina duket që është pak xheloze, e sheh pak me egoizëm Gjestin, pa marrë parasysh sa kundër mund të jenë familjarët, historitë e dashurive të Big Brotherit kanë dëshmuar që në qoftë se Gjesti e do përzemërsisht dhe i qëndron besnik asaj fjalës që tha në intervistën që kishte me Ronaldo Sharkën menjëherë pas përfundimit të Big Brotherit, që Ronaldo ja pyetën nëse je i dashuruar dhe Gjesti tha jam i dashuruar dhe i qëndron asaj fjale, unë mendoj që nuk ka gjë në botë që Gjesti mund ta ndalojë dhe familja avash avash mund ta duartroket këtë dashurinë, edhe pse Egli u soll shumë mirë me familjen e tij. Por situata të këtilla edhe mund të ndodhin, nuk ka një fakt që Blerina e ka ndjekur Eglin në Instagram dhe nuk ka një fakt që Egli e ka ndjekur Blerinën në Instagram. Thashethemet janë që Blerina e ka hequr Eglin në momentin kur Egli ka hyrë për herë të dytë në Big Brother, atëherë Blerina nuk ka patur Instagram, Blerina e ka hapur Instagramin duke qenë Egli për herë të dytë në shtëpinë e Big Brotherit. Do me thënë, kjo mund të rezulton një lajm i rem, por gjithsesi nuk ka një fakt të bazuar për këtë që po flitet. Ndoshta tani nga që po bëjnë këtë kërkimin dhe po e shohin që nuk e ka Egli në Instagram, po hamencojnë në këtë formë. Gjesti dje e ka bërë follow Blerina në Instagram, motrën e tij, që kjo nuk kupton që Blerina nuk ka përdorur Instagram më herët. Tiron, ka pas një reagim shumë të fort të Laertit në një intervistë për Top Channel, duke e artikuluar që fitoi Big Brother i një analfabet funksional dhe po themi epitetet të tjera shumë të rënda ndaj Gjestit. Si e i konsideroni këtë reagim? Kjo është e turpshme, për mendimin tim, është e turpshme nga një personazh si Laerti me atë linjë të jetës, me atë sukses që na tregoi. Unë nuk e pash Laertin duke folur, unë e pash njeriun tjetër, atë njeriun që ne ndonjëherë kemi në veten tonë, që është ai xhelozi, egoisti, ai që urren, dhe këtë njeri pash unë. Reagimin e Laertit unë e kam parë që në natën kur Ledion Liço foli apo tha emrin e banorit i cili duhet të lërë shtëpinë dhe Laerti nuk e priti fare mirë këtë gjë, nuk e duartrokiti fare Gjestin. Ok, Laerti thotë që ka fituar analfabeti, ka fituar i pashkolluari, ka fituar një njeri i cili nuk ka dhënë asnjë aty brenda. Unë mendoj që Big Brother është një reality show dhe nuk ka nevojë vetëm për Shakespeare, nuk ka nevojë vetëm për. Fjalë madhore, po ka nevojë për strategji. Dhe Gjesti kishte strategjinë më të bukur aty brenda, po që të kesh dëgjuar intervistën e Gjestit dhe atë që unë e kam folur gjithmonë që Gjesti është krejtësisht tjetër gjë në realitet. Gjesti tha shumë bukur që unë hyra në Big Brother, e studiova lojën, e pashë se ato janë personazhe që me dy fjalë acarohen dhe nuk mund ta durojnë lojën, edhe qëllimi im ishte t'i nxjerr ato me zarf të zi, domethënë Gjesti ka patur një strategji që në ditën e parë kur ka hyrë. E kundërta, Laerti nuk ka patur fare strategji, Laerti kishte hyrë me një qëllim që dua të shpëtoj banesën time, në rregull, ok, po edhe Gjesti kishte hyrë me qëllimin që dua të ndërtoj shtëpinë time. Domethënë, secili nga ato banorët kanë patur qëllimet e tyre dhe tani nuk duhet duartrokitur një personazh se duhet shka të shpëton banesën. Laerti në qoftë se do të ishte sjellur më bukur dhe do të kishte pranuar fitoren e Gjestit, një djalë 24 vjeç, i cili dëshiron që të ndërtojë jetën e tij, i cili dëshiron që të ndërtojë karrierën e tij dhe ne duhet të kontribuojmë në këto personazhe, në rininë tonë, sepse ajo është që ne na mungon më së shumti. Ajo është që ne çdo ditë po na ikën. Mendoj që Laerti thjesht tregoi mllefin e tij, urrejtjen e tij dhe inatin e tij që ka ndaj një djali 24 vjeç. Se në qoftë se Gjesti është i pashkolluar dhe analfabet, po të paktën Gjesti këtë mllef, këtë urrejtje dhe atë gjuhë degraduese nuk e ka përdor në Big Brother, por qoftë edhe jashtë saj, ashtu siç e përdorin këto me shkollë që në fakt tregojnë shkollën, por në realitet fjalët që përdorin janë shumë të ulta. Nuk e prisja nga Laerti këtë qëndrim, jam befasuar, thjesht tregoi edhe një herë që nuk mund të jetë le të themi bashkëpunëtor në një reality show, sepse ishte pak edhe jo koherent me fjalët që thonte, herë thonte që falenderoj produksionin, herë thonte që unë lash shumë gjëra jashtë dhe herë thonte që Big Brother im ndihmoi, herë thonte që nuk futem në Big Brother kur. Mendoj që ishte aq shumë i revoltuar sa që nuk e mendonte mirë se çfarë është duke thënë, sepse nuk ka gjë të keqe se e fitoi Gjesti. Top Channel ndihmoi një djalin që të ketë ngritje në ëndrrën e tij dhe ndihmoi një familje që të ketë një jetë më të bukur dhe kjo nuk është asgjë e keqe. Ka pasur një, po themi, rivalitet mes Gjestit dhe Jozit në postime të makinave. Pra ishte, po themi, Gjesti që postoi një foto nga Lamborghini dhe ishte Jozi që postoi përsëri një foto nga një Lamborghini. Si e shikoni këtë rivalitetin mes tyre? A mendoni që ende nuk ka mbaruar Big Brother për Gjestin dhe për Jozin, pra për rivalitetin? Nga ana e Gjestit, me thënë drejtën, nuk e shoh rivalitet, sepse Gjesti po të kishte bërë diçka që të ishte hakmerur ndaj Jozit, me ndonjë padi apo me ndonjë gjë tjetër do ta kishte bërë. Unë mendoj që Gjesti e ka mbyllur këtë kapitullin krejtësisht, por thjesht Gjesti tashmë jeton këtë ëndrrën e madhe. Më dëgjo, domethënë duhet të jesh artist, të kesh ëndërr kaq të madhe për ta kuptuar se çfarë po jeton Gjesti. Gjesti nuk është si Luizi, nuk është si Egla, nuk është si Ilir Shaqiri që ka prekur në skena gjigante, që ka prekur në arritje të mëdha. Domethënë Gjesti ka bërë disa këngë të cilat janë bërë hit për një kohë të shkurtër dhe ka patur ato koncertet e vogla që i ka patur nëpër Kosovë. Dhe jo më kot ishte mikrofoni i artë, surpriza që u bë nga Vllau i Madh natën e finales dhe ngjitja në atë skenë gjigante dhe nëpër të gjitha skena që Gjesti do të ngjitet me këtë menaxhim që ka, me këtë jetë që po bën tani, ka qenë ëndrra e madhe e Gjestit. Dhe unë jam shumë i bindur që Gjesti e ka harruar pjesën me Jozin krejtësisht. Gjesti tashi po fluturon dhe po jeton në këtë jetën e të qenurit ylli shqiptar. Ndërsa Jozi është e kundërta, Jozi ndoshta edhe ka kuptuar gabimin të cilin e ka bërë, por është kjo egoja e madhe me veten që nuk e toleron që të kërkon falje, që unë e kam thënë e bukura do të ishte që të shkon të kërkon falje, ta përqafon Gjestin se në fund të ditës Zoti falën mëkatet më të mëdha e s'do fal ka Gjesti Jozin, por unë mendoj që Jozi mundohet në këto lloj formash që të arrijë të provokojë, të merr vëmendje, të bëhet viral nëpër rrjetet sociale dhe ky është qëllimi i Jozit, ndërsa Gjesti jam shumë i bindur që nuk e ka bërë në asnjë mënyrë për të provokuar Jozin, thjesht Gjesti po e shijon çdo ditë suksesin e tij dhe po e gëzon këtë suksesin si një gjë që vetëm ai e di shpirtërisht se sa është lutur dhe sa është përgjëruar në gjunjë për këtë ditë që është sot. Tiron, kam dhe një pyetje për një, po themi, deklaratë që është bërë virale, thënë nga Andrea tek Ferma VIP. Nusja do bëhej me një vajzë, i kam thënë që merr valixhet dhe shko tek shtëpia e nënës tënde. Ajo duket shumë ekstreme si deklaratë dhe si reagim. Ekstrem është, ne shqiptarët gjithmonë kemi thënë që djali trashëgon pasurinë, fëmijët janë njësoj, është Zoti ai i cili vendos a do të kemi djem a do të kemi vajza. Unë kam vetë dy vajza dhe nuk mund t'i them kurrë gruas time që merr valixhet edhe ik, fëmijët janë bekim i Zotit. Në një reality show siç është Ferma VIP dhe në një spektakël që ka një ndjekje të madhe, ku zakonisht ndjekësit të këtij spektaklit janë më shumë gjinia femërore, të thuash këto fjalë mendoj që është e tepërt. Tani duke njohur sensin e humorit të Andreas dhe nuk arrijmë dot ta kuptojmë kur është serioz dhe kur bën humor, unë uroj me zemër që këtë ta ketë patur në shenjë humori apo ka qenë i ndikuar i çik edhe nga provokime që bën Alba brenda dhe mund të ketë patur një prapavijë tjetër kjo gjë. Por në qoftë se kjo gjë është e vërtetë, është turp. Ne shqiptarët duhet të kuptojmë që fëmijët janë njësoj, pa marrë parasysh a është djalë a është vajzë, fëmijët janë njësoj. Trashëgimia ka qenë më përpara të bëjmë djalë që të lëmë trashëgiminë te çuni. Po sot në ditën në të cilën ne jetojmë dhe nga kjo që ne shohim, më shumë bekim është të kesh vajza se sa të kesh djalë. Dhe ne duhet të mbështesim vajza, sepse duke mos vënë dorë ne në vajza, duke neglizhuar ne vajzat tona, duke u ndikuar nga mentaliteti, nga kultura, nga kanuni që ka qenë në kohë, ne i çojmë vajzat drejt këtyre fenomeneve që dëgjojmë sot, ka vrarë gruan, ka rrahur gruan, ka maltretuar gruan, ka arritur në përdhunim. Vajzat janë bekim i Zotit, edhe unë mendoj që në prime-in në të cilin do të vije për Fermën VIP, produksioni, duke qenë shumë, produksioni më pëlqen, është shumë koherent i Fermës, nuk e di sa e ke parë. Mendoj që do ta vej Albanon drejt një sqarimi, këtë më falni Albano, këtë Andrean drejt një sqarimi dhe ta tregon arsyen për të cilën e ka thënë dhe le të mos bëjmë kështu ndarje është vajza apo djalë, fëmijët janë të gjithë njësoj dhe le të japim kulturën të paktën ne si personazhi publik që vajza apo djalë është mrekulli, vajza është dhuratë e Zotit, djali është dhuratë e Zotit, të dy kanë po të njëjtën vlerë. Dhe një pyetje të fundit lidhur me Albën, është një personazh, besoj e njeh Albën dhe përmend edhe ti. Ka pasur një lloj revolte në rrjet lidhur me bullizime që i është janë bërë asaj. Pra, sa e shikoni që Alba bullizohet aty nga personazhe të tjerë, konkurrentët e tjerë? Albën e njoh, Alba vjen nga Struga. Alba është një vajzë e mrekullueshme, kam vetëm fjalë të mira për të. Pa marrë parasysh që në Fermën VIP ka përzgjedhur një rol shumë interesant. Duhet ta kuptojmë, kanë strategji. Alba ka hyrë me strategji. Alba po përdor një strategji shumë interesante, banorët po e faktorizojnë non-stop në prime, përflitet vetëm Alba, s'na le Alba të flas, foli Alba, do me thënë Alba po bën një lloj imitim mes Gjestit, Luizit, Eglës, dhën ka ndjekur shumë formate të Big Brotherit dhe po ndërton një personazh të tillë. Është një personazh që do të prekë në finalen, për këtë jam shumë i bindur, e shoh edhe si fituese e këtij edicioni, për faktin sepse është më e forta aty brenda dhe po duron çdo gjë, çdo lloj bullizimi që po ta ndjekësh me detaje, Alba i çon vetë drejt asaj situate që ta bullizojnë, sepse ajo i çon drejt acarit, i çon drejt nervave më të mëdha dhe ato nuk përmbahen dot dhe nga acari e ofendojnë, e bullizojnë, e shajnë, e gjuajnë dhe mendoj që Alba ka një guxim, një durim të madh brenda vetes që do të arrijë shumë në këtë spektakël. Ka përzgjedhur një personazh që jashtë po komentohet, do me thënë jashtë po shikohet si gjynaqare, ndërsa brenda është një vajzë e cila po lufton çdo ditë për të arritur qëllimin e saj. Dhe nga Alba shoh që ka një qëllim për të arritur drejt finales dhe do të arrijë këtë gjë, se të paktën nga banorët të cilët janë, Alba është më e forta banore aty brenda, se të gjithë banorët e shtëpisë fokusin e kanë tek Alba. Tiron, shumë faleminderit, kënaqësi gjithmonë bisedat me ty. Të lutem, kënaqësi e përbashkët.